Dhe kanë bo sa kanë ditë zi. Hishin, lypshin pare, që si gjojshe pare të vrajshin. Dy e këjshi të që atin ka, dy të përdekën i kanë la, për njani u dek, njani u pështu, hala, i ka 8 plumba. Të kanë prumë, me dhe kanë prumë qështu, me krevet. Lypshin dukate, dikur patën me dhonë, dikur s'kishën. Po. S'kishën dikur me dhonë, qështu. Sa ditë ka zgjatë kjo punë? Po e vëllai ka zgjat që 3 muaj na si na dal, veç na që 3 javë që na orë kamo nuk di për aneja. Për para 2 muaj ditë që shtë këna i na baravat me Zive ta. porti s'kenë së një se jonë të vendosë. Po në kuzhinë se po janë. Po, na i na kon në herë na i kërkyem një javë, ta i në kërkyem shkum që ka ty tri, pe që ka ty shkum Gllabor, pe Gllabor në Verbës, a pe të ofenziva Verbësit na kanë thotë që aty. Pe një javë na kanë majt, pe 78 një javë, një farë livalli, aty një shumë me kupë edhe pe zhegja fëmija osmun. I morë një 16 vjetë, krejt me dorë për tjetë, që ti majshin dorë. Mashti, ja? Masi, i lamë që aty, së këmi po se vladë më kanë dhinë, po qa me bo?